Kush është derë? Apetiti me fener, sot ditë e madhe, ditë e Zotit. Po java e Bajramit, firma Curri edhe firma Apetit sot ka gratis. Çdo çdo myshteri se ka ka një konto shqipje firmës Apetit. Apetiti gjendet në Krushe, në krajën e majt. Krushe Apetit, urimi, kujtimi dhe Haliti, donacioni për myshteri sot ka firma Apetit. Domon, çdo myshteri ka ka konto sot fal. Për sot, sot është. Kush e nxen, e nxen. Hecin përpara, një përllësh në para. Dreza, një orë gjys, molla, kozhaka, 79 cent, moll kozhaka sot. Dreza më një orë gjys, 13 euro gjys është gajbja. Kep, 5 kep 6 euro, 5 kep 6 euro ose më isha 1.20. Domon, fitoni për këtë muj Bajramit, 1.20 që fitoni. Bleni, so lidhëm. Doktor, rrushi. Rrushi 1.5, dardha 20, portokalli, molla, sallata mallata me këmbë të gjata, pipi ma shkurt se pak frym, pak ftoft, e ka pas zoti pak dimër, po edhe vera. Po pipi 5 euro, ti e pa 5 euro dhe qila, më ishën 5 Sallatës zhutës, o Prishtinës, o Jaranos, Tri sallata vetëm për 2 euro. A është umbrella, çadër. Domthon 7 cent sallata me çfarë rrushi. A jemi në korrika, në ngushta, shtatora, vetëm një euro gjys kilja e rrushit zi. Oh my god. Yes, please. Curri do shumë. Spanaki 1.5, veza 2.70, molla 1 euro. Të gjitha ato, edhe turshia, pastaj rrit. Çdo turshi sot, që çdo turshi. Çdo myshteri ka një ka, so lidhëm. Qys alla ju diaspora curri do në zemër, me zemër, urime këtë Bajram, apo shihim, apo do të thirri, po curri do me zemër. Qys diaspora, I love you.